Dorza Tiger Strike, që janë 814 dollar. Let's fucking go. Hey njerëz, shoko, jam Agoni, edhe mirë se ardhën me një video tjetër me Skin Club. Edhe sot është videoja që kena me shirë kesin ma të shtrajt, kena më mënu me këshur aja vlen kesin ma i shtrajt në Skin Club. Se që për ma shumë, këshurin e videon edhe më sarunin nëse dërën dhe jemë u registru në Skin Club, e kene linku në description, i fitoni 10% bonus për çdo depozit kështu që registroni për mes linku në description, edhe më sarunin like dhe subscribe, normal, ajo është normal. Edhe kene me pon video që është për një vendin special. Këna me që ato, shkujna, vazhdoj. Pëshini që nuk jam asë në shpe asë kërka, kështë po jam që shkërka, jam dikën. Po jam në settings Mitrovis, këtu në settings të Exonit, të shoku jam, që e kini po shpesh Exonin, sa rinë akon të ndërish kompeterin, e laptopin, e tonat, me Exonin i kena regullu, edhe plus e kena regullu kompeterin tem, që po është ai kompeteri jam aty, edhe e kena regullu, e kena upgrade, kini me po upgrade atë reja si qka jam shumë shpejt. Kom bo disa upgrade atë këgjat mirat kompeterit. Pasajna këtës tash, hajde e bojna një video bashk, që është me Skin Club, është pra me faqen e dini për skina e sene. E gati, a kina fokish? Pa, i të shumë. Të shumë makina fok. Shtë që e përshkona që tash edhe të qesëm ekranin tjetër. Që vejna këton në ekranin tjetër edhe vazhdojna me Skin Club që i kena 974 euro edhe këto kena me provu me bodi shka interesant. Mas pare e ka një event që është eventi CS2-shit që lu më këndarë këgja shumë, shtë që pëpërët gana në CS2-shin. Shtë që të pojesëm që tash edhe të bojna këtë për shumë kena case, amunë e kena fitu këtë nivellin e po që është case, një case 35 cent dhe kena fall, edhe kena këtë case, a për shambull, no tick rate, se ta është CS2 që ka me pas sub tick rate, ka të rëlloj, hajde vish të testojnë anë apokën tonë, vish preke open qëta, qëfar? Ma usin ka bëmë më dhe prej. Një me më sarojna e keni linku në description nëse dërën e dhe jo më registru për mes linku në tem i merë një 10% bonus kështu që më sarojnë ish ato pap. Chromatic Aberration që është 21 dolar kesi 14 dolarve 21 dolar është AVP e mirë po është në humbje qkjo po s'ka lidhe se kena me përdor për ma vonë qka kena me përdor për ma vonë është që kena me shku këto edhe kena me qelë kesin ma të shtrejt ma se kena pare mjaftushme kena me qelë kesin ma të shtrejt që është qelë kesin qëto poshtë që është 877 dolar kesi fantastic ka Dragon Lore A kina fok me kisi ma të shtrej? Qyps, ka kina fok me 777 dolar. Hajde, good edhe. Edhe të shumë 777 dolar, si që ka bëdaj. Edhe pichelën, ni. Ne, Tiger Tooth. Huntsman Knife, Tiger Tooth. Po është humbje, prapë se prapë kjo është humbje. Ja nga qëllu edhe një P250, që është 8 dolar, po humbje është në krasë me kisin që kina qek. Po s'ka lidhe. S'ka lidhe, si që ka kina me bëjt tash? Është me shku në këtë eventin që është për CS2-sh ku është eventi i CS2-shit që ku është i përna që të claim qëta get price edhe kena më rideri qëta këto jena tu i qelë edhe gjithashtu i kena case at free pi qelë e shpejt e shpejt case at free që i kena marë later edhe të shkojnë atë case at që mundu me i qelë me 150 dolar e kena këto lady look është këgja case i mirë. Hajde të këshirëm edhe me Lady Luck, me fanga, kina fog edhe me fanga? Pyjtje me besht. Pyjtje me besht, hajde përni qëto, edhe qëto open bëne. Ado. Hajde të shohëm. Edhe me 150 dolar, nga ka qëllu. Hajde butterfly, kallajim butterfly bre. Ska lidhe, i kena 600 dolar në total i kena. Shtë që tash përshkojna në upgrade. Edhe të bëna një upgrade, qëto. Kena upgrade edhe ti marëm krejt qëto që e kena fitu dhe njështash edhe i kena 600 dolar edhe të sot nga vyn jam me qëto që nga mejt 770 që të bujna 770 upgrade-in edhe i kena qitë Nomad Knife Manslaughter që i kena gjasat 70% për me fitu a rizikujna? 70% për rizikojna që ka të bëhet letë bëhet. Bënë e ty, bilet ty ke me bëhet, preke upgrade, me qëta, klikaj. Periona bilet qëto në djath, 30% që në qarësha të majtas, për njerojna. Kallë, hajde, ec, qaja! Nice, okej. E morëm qëtë nomer 9, edhe me njerin ato e shqit,
edhe prapin ato e qep kejtësin e 777 dolarve. Që që shkojnë aposht, kështë kejtësi 777 dolarve, që kjo është kjo këtu, edhe për godasëm edhe njerë, ajde, ajde, se përndukit qëtash të kanë zinë a fokë, i në zimin a fokë qëtash. Hajde, 777 dolar, hajde, let's go! Dorza Tiger Strike, që jënë 840 dolar! Let's fucking go! Let's go! Okej, këna vëpërvu me kry me 1000 dolar. Hajde të përvojnë a qëtash, një upgrade. Shtë dorë dhe që veca i fitum, reload. Edhe ndiqka 1000 dolar. Qa ko? Qa po të bëqen që të diqka 1000 dolar? Cëla është tika që matë shumë të bëqen? Ajo butterflyat? Butterflyat pëqen matë shumë të. I kena 74% me e marë shtë. Nice. A po të me e këdit? Let's go. Gëdit e ti. Hajde. Ti po të me e kry me një butterfly. Et. No. No way, 74% kena u. Fuck me. Qështu me krya? Qështu me krya? Qështu me krya? Edhe të plesha. Mo bre. Plesha mo. Ai kompjuterin që kena ndrysh, kene me po në videos që kena ndrysh kompjuterin që ati u kon a foka e mirë, kene me po se që ka ndoll me kompjuter. Që ai u kon mirë po këtu, na shkojnë a foka dhe që kena azhu, kena foka në kompjuter kena azhu. No. No është ma mirë. Later. A kom qëtë nga i së fesha? Nga dritës që ja. Në gjojnë, ajo që kjo është e fundit, shanca e fundit që e kena, start now. Okej, okay, që kjo është shanca e fundit, i kena 7 kejsa, me 10 dolar kena hi, që kjo është shanca e fundit, bile që të të kryna mirë, bile. Okej, okay, që përndove që të jena këgja mirë. Hajde, let's go. Që të fitoj që këtë djata, së nejna që të tretin. E që kjo s'kelli që që mirë. Që kjo? 32. Që kjo cash, qëtash cash u bo, qëtash u bo cash luja. A di di shkat mirë qëtëm? Ja, qëtash hopëm. E hopëm. Mësë im ledhëm krejt. Barabart! Nice. Ama jo. E hopëm se 50-50 fitoja e titrem. Qëto ke kryna? Ej, kryesorojnë ja, krejt në fokën e kena aqru në kompjuter, kini me pasi që ka ndodhë me kompjuter, që ajo është mirë, për deri sa me Skin Club, nëse dëni ju me provu në fokën e juve, kini link në description, pra i si më ka ndodhë dhe me fitu shumë shpesh për i tëne, qëtë që i këshirëni, e kini link në description edhe njëre, edhe që kem, fajnë deri të egzem, tokë ma aqru dhe që të në fokë që ajo që nashë mundu dhe zate 830-ve, edhe shime me video tjera, mos harroni like dhe subscribe. Okej? Okay? Okej. Okay. Shime, Agon Gashi, Mitrovic. Peace.